Shumë të rinjtë e të reja aspirojnë botën e modës dhe televizionit për të realizuar ëndrat dhe qëllimet e tyre. Të jesh modele në Shqipëri nuk është edhe aq e lehtë, pasi shpeshherë ky profesion nuk shihet si i tillë dhe nuk merret seriozisht. Xhemi, Kristina dhe shumë vajzat e tjera janë pjesë e botës së modës, duke qenë se kanë marrë pjesë në kompeticione të ndryshme. Vajza tregojnë se sa e rëndësishme ishte pjesëmarrja e tyre në këto kompeticione, dhe se mbështetja e vetme dhe më e rëndësishme për to, ishte vetëm ajo e familjes. Duke qenë se miset dhe figura e modeleve paraqitet mjaft kryesisht në Shqipëri, këto vajza tregojnë eksperiencat e tyre, duke përcjellur gjithashtu dhe një mesazh për të gjitha vajzat që kanë dëshirë të marrin pjesë në evente mode. Kam mbështetur shumë në hapat e para të mia dhe nuk do marrin këto, do më mbështesin në çdo hap timi, në çdo dëshirën time. Domethënë, siç ke dëshirë ti, edhe ata kanë dëshirë që ti ta vazhdosh. Sepse duan lumturin time. Në hapat e para çdo kush e ka të vështirë, pasi të mësohet, ambientohet me çdo gjë, por pasi prap në çdo konkurs bukurie është ajo që ose si do dalë, si do bëj, janë ato emocionet e vetë. Nëse ndjejnë veten gati, le të marrin pjesë, të sfidojnë veten se cila është e bukur në mënyrën e vet, edhe vetbesim në vete. Personi më që më kam mbështetur më shumë është motra, që nga fillimi, edhe deri tani ajo më mbështet shumë. Normalisht dihet mami, babi, gjithë tjerët me radhë, por që ajo më mbështet më shumë. Më qenë se dhe ajo e pëlqente, ajo në fakt e pëlqente botë e modelingut, ndërsa për mua ka qenë shtyrje. Thash, okej, okay, më se bashkë motra, shkojmë të dy. Do të jetë një mesazh që nga asgjë nuk duhet të ndikojmë, se sido që të vi, gjëra më të bukura të vinë dhe ka shpresa. Se çdo gjë, si thonë, pas ju del Ylberi, kështu që duhet të jemi të fortë edhe të çojmë deri në fund ndëra tonë. Familja ime priti shumë mirë, sidomos mami dhe babi më mbështetën nga fillimi dhe deri në fund dhe do jenë gjithmonë mbështetja ime. Dhe i falenderoj shumë. Edhe shoqëria e priti shumë mirë. Mesazhi që dua t'i jap të gjithëve është nëse ju keni dëshirë që të bëni pjesë një modelingu të tillë, vazhdojmë. Vlerësimi i vajzave vetëm nga pamja e jashtme është mbase panorama e parë që vihet re në të gjitha konkurset e bukurisë. Por për vajzat e Miss Lulja e verës 2021, ndonëse qëllimi i konkursit është bukuria e jashtme, këto vajza nuk duhet të vlerësohen vetëm nga kjo, por edhe nga ajo çfarë ato përfaqësojnë. Jeta është e tyre. Njerëzit do të parajgjojnë, edhe të hipin në kuriz do të thonë që shif se nuk ja që sheshtë sa duhet. Gjithsesi, parajgjimet e njerëzve, njerëzit do flasin. Ti vazhdo jetën, se jeta ti e ke jetën tënde, ti do bosqesh është për veten, nuk do bosqesh është për njerëzit. Mos merrni vllafët e njerëzve me parajgjimet, sepse njerëzit do flasin gjithmonë. Modelingu nis në të gjithë globin si pasion. Koha më pas tregon nëse mund të kthehet në një profesion të mirëfillt. Mundësit për modelingu në një vëndit të vogël dhe me shumë problematika si Shqipëria janë të kufizuara, rallëherë moda merë prioritet dhe kjo është e kuptueshme.